Mercenar nga grupi rus Wagner kanë kapur rob një kolonel të forcave të rregullta të ushtrisë së Putinit në shëmbullin më të fundit të përplasjeve të ashpra në radhët ruse. Koloneli rus u pa madje me kokën ulur në një video të publikuar prej grupit Wagner, ndërsa pranonte fajin e tij dhe pohonte se kishte qenë i pirë në detyrë kur edhe kishte qelluar mbi një automjet të mercenarëve. Kjo pason akuzat e Wagnerit se ushtria e rregullt ruse ka vendosur në shënjestër trupat e tij në disa raste. Mercenarët e Wagnerit kanë luftuar për Putinin në Ukrainë dhe atyre ju atribuohet marrja nën kontroll e qytetit të Bakhmutit pas muajsh lufte të përgjakshme. Por suksesi i Wagnerit duket se ka zemruar komandantët e ushtrisë së rregullt ruse dhe marrëdhëniet mes tyre kanë qenë të hidhura. Shefi i Wagnerit, Yevgeny Prigozhin, ka lëshuar një seri sulmesh verbale mbi liderët e ushtrisë së Putinit, të cilët i ka akuzuar se kanë urdhëruar trupat e tyre të tërhiqen nga pozicionet, duke i lënë luftëtarët e Wagnerit të pambrojtur në vijat e frontit. Koloneli i kapur rob nga mercenarët ka identifikuar veten në video si Roman Venevitin, komandant i brigadës së 72-të të Rusisë. Ai duket me hund të thyer dhe pohon se ka hapur zjarr mbi një makinë të Wagnerit ndërkohë që ishte i dehur. Incidenti dëmtoi një mjet furnizimi, por sipas ushtrisë private të Prigozhin, nuk ka lënduar asnjë pjesëtar të grupit. Po ashtu koloneli rus pranon se ka udhëhequr edhe një grup prej 10 deri në 12 ushtarësh rus që çarmatosën një grup të reagimit të shpejtë të Wagnerit. Pavarësisht humbjeve të mëdha dhe ndalimit të rekrutimit të burgosurve nga kolonitë penale ruse, Prigozhin mendohet se ka ende në dispozicion rreth 60.000 trupa. Por Wagner është vetëm një prej ushtrive private që po luftojnë në Ukrainë. Edhe lideri Çeçen Ramazan Kadyrov kontrollon një grup të tij, ndërkohë që giganti rus i energjisë Gazprom ka krijuar kompaninë e tij të ushtrisë private.